kishte 2 vite pa i takuar mbesat e saj që i humbi dijen në aksidentin tragjik në Vlorë, gjyshja i përlot të gjithë me thirrjet e saj dëshpëruese gjatë ceremonisë mortore. Thirrjet drithëruese të nënës së Silvana Gushi teksa po përcjell për në banesën e fundit vajzën dhe dy mbesat dhe dhëndrin e saj i kanë përlotur të gjithë. Pamjet trishtuese tregojnë të ëmën e Silvanës të veshur me të zeza e cila duket se nuk mund të qëndrojë dot në këmbë nga dhimbja ndërsa thërret me të madhe o lulet e nënës. Çfarë më bët? Eduard Gushit, 44 vjeç, grua së tij Silvana Gushit, 33 vjeç dhe dy vajzave të tyre të mitur Anastasia dhe Eva, që humbën jetën në aksidentin tragjik një ditë më parë, ju dha sot lamtumira fundit nga familjarët mes dhimbjeve dhe lodhve. Aksidenti i rëndë u regjistrua mëngjesin e dieshëm në autostradën Fier-Vlor, ku makina tip Audi që drejtohej nga 22 vjeçari Igli Madani me shpejtësi skëter përplasi automjetin tip Toyota me të cilin po udhëtonin familja Gushi. Përplasja ka qenë kaq e fortë sa që makina Toyota u shtyp dhe u shkatërrua totalisht. Për shkak të deformimit të madh të pësuar të Toyotës, prindri dhe dy vajzat e mitura mbetën të bllokuara brenda mjetit dhe u desh ndërhyrja zjarfikses dhe përdorimi i gurit fleksibël për t'i nxjerrë ato. Aksidenti tragjik tronditi jo pak opinionin publik, duke sjellë reagime të shumta në rrjetet sociale.